Gjeldeti i shishëm rosto, mish biçi i zier, salmon i pjekur përsosmërisht, ju lëshon goja lënga po jo. Mirë pra, e mbani mend se sa jeni torturuar mbi sobën e nxehtë dhe pastaj fërkimet dhe gëryerit e enëve dhe tiganëve të papastër. Por gjithë ajo hapësirë në kuzhinë e çuar dëm me pajisje gatimi që kryen vetëm një funksion, ka ardhur koha të shpëtoni nga ky makt. Ky është Gourmet Cooker. Mrekullia e kuzhinës në një tenxhere, e cila ju mundëson darkën e të dielës mbrëma në çdo natë të javës. Sekreti qëndron në ngrohjen e një trajtshme. Elementet e poshtëm të ngrohjes mundësojnë nxehtësi të drejtpërdrejt, ndërsa ajri që qarkullon në kapak e transferon më shpejt nxehtësinë në ushqim. Tani mund të piqni, skuqni, të bëni sote, të tiganisni, të bëni supa të shishme, gatim me avull, gatim të ngadalt dhe të ringrohni, brumra të pasura, deri edhe një pultë të tërë, me një pajisje të vetme. Dhe gatuani me avull zarzavatit ose rriteni nxehtësinë për të skuqur patatet e shishme. Dhe skuq si vritez, si përfaqja revolucionare, që nuk ngjit, ju mundëson gatim pothuajse pa yndyrë të shtuar. Vesha qeramike jo poroze, përdor një teknologji të veçantë, një sipërfaqe qeramike më të dendur dhe më të lëmuar. Ena e gatimit të Gourmet Cooker nuk ngjit dhe pastrohet në çast, ose thjesht vendoseni në pjatë larse. Të gjitha me një çmim tepër të lëverdishëm. Dhe nëse telefononi tani, do të përfshim edhe koshin e frymimit të Gourmet Cooker. Koshi është i dizenjuar që të kapet në anën e Gourmet Cooker, kështu që ju mund të kulloni lehtësisht vajën e tepërt nga gatimet tuaja. Ju do të përfitoni dhe koshin e avullit për peshk të shishëm dhe zarzavate të freskëta e të shëndetshme. Por prisni, ka akoma dhurata. Delimano ju dhuron një set lugësh druri për gatimin më praktik. Mjafton një telefonat dhe darka e të dielës mbrëma do të jetë çdo natë në tavolinën tuaj me Delimano Gourmet Cooker. Çmimi më i lëverdishëm për pajisjen më moderne të kuzhinës. Telefononi tani dhe do përfitoni të gjitha dhuratat, vetëm për 14.990 lekë.